Poemasat lirike të tjera e të tjera e shkrimtarit Teodor Kekos apo ka njohur Dritën e Botimit. Poema ka lindur nga një poezi e botuar në librin Unë të kam dashur por, që titulloi Diskoteka Albania 1994, e cila është shkruar në ndjesinë se fajdet përbënin një mashtrim për njerëzit. Në poem gjejmë personazhe real, elementë rëndësishëm të saj janë dinamika e jetës politike në vend dhe lënia hapur e vargut përsëritës e të tjera e të tjera. E megjithëse kanë kaluar vite nga botimi i parë i vitit 1997, Xhuli Keko, bashkëshortja e shkrimtarit, tregon arsyen e hezitimit për njohjen e dritës së këtij botimi. Kisha një dilemë, që ta botoja apo jo. Dori, edhe vetë Dori e la poemën të hapur në mënyrë që të gjithë miqët e tij të mund të shkruanin dhe në fund me leitmotivin e të tjera e tjera të krijoheshin strofat e poezisë. Po erdhi një moment që unë mendova që publiku duhet ta marrë atë që meriton, duhet ta lexojë edhe të gjithë poemën, sepse Dori kishte botuar vetëm pjesën e parë. I frymzuar nga problemet e qëndrueshme të realitetit, Keko shkroi për politikanë të gjithë spektrit, duke krijuar kështu një panoramë të qartë të kohës, ndërsa poema mbetet si dëshmi për brezat e ardhshëm. Po, spunton Dori e mori nga një poezi që kishte shkruar në vitin 94 në momentin që lindën fajtet. Që është një shuplak? Është. Po ti shikosh strofat e poemës, në ligjërat të drejtë, është realiteti shqiptar, janë shkëputur fraza të thëna nga vetë politikanët tanë, ose ngjarje të jetuara në atë periudhë. Ministra e Kulturës Elva Margariti përgjatë promovimit tha se poema vjen si mënyrë për të reflektuar për ato që janë bërë në politike art. Kjo është një moment reflektimi edhe për ne që jemi pjesë e politikës sot, edhe ne që jemi pjesë e komunitetit të artistëve, të letrave, që ta rikthejmë pak vëmendjen pas mbi çfarë kemi bërë. Shkrimet publicistike, letra drejtuar të shoqit dhe letrat e shkrimtarit drejtuar të përjetshmes dashurisë të tij, nën kujdesin e Xhulit dhe vëllait të Kekos, do të mbërrin shpejt në duart e lexuesit, ndërsa vepra e shkrimtarit do të vijojë të përkthehet edhe në gjuhë të tjera.